dhe më thonë kokej flakt. Mas Hashim Thaqit. Free Thaqi. Pra Hashim Thaqi na? Ja kisha prashit orën. Kisha shku në vizit, ja kisha që një paqe cigare. Ja pëm, e pëm, porë italiane. Kum në ajtë mërë me do dërënit. Farë cigare pëpë ka shime? E ka pi porë, po tash pëpën malbore. Malbore? Po. Qëfar malbore? Bordat ku që? Kësit kalter. Kësit kalter. Femnaf. Mi këto graçanitët bëf. Megam, a ja vëlejnë më në shku Kosovën? Kosovën, une këti kom kushtet më i melëshu, sot me dash, qëta është më njës, po ja, selqoj. Selqoj, se me bo me në ardhë, armiki, më ma zapu venë mu, oron, po, se na kejmë dëshmorë. Tregom të je i gaqëm, po, nesër, mas nesër, mos e bozër. Ne kejmë katonën, 1.38. A gjemë në matonin, tonin e gjemë. Po, e? Po. Nëmë te, je i gacem me ko pushken. A, dhe më thonë ko ke i flakt, mas Hashim Thaqit. Po, po. I flakt je mas tina. Free Thaqi. Tregom, që ishë kënë gjendje me bu për Hashim Thaqin. Për Hashim Thaqin, na? Po. Ja kësha prashit orën. Qaj e tokë që e ka mjetë për prashit? Po, që e ka mjetë për prashit. Ja kështë prashit? Po, edhe i kësha shku në vizit, ja kësha që një paqe cigare. Po, se pen cigare më duke të ashimi? Ja, pen. E pen, porë. Porë? Porë italiane. Ku pe dëndit që e pen ashimi cigare? E, kum në ajtë mërë me do, drenit. Drenit kina e do? Po, kina në ajtë me do. Farë cigare pe ka ashimi? E ka pi porë, po tash pepen malbore. Malbore? Po. Qëfar malbore? Bordat ku që? Kësit kalter. Kësit kalter. Femnaf. Mi këto graçanitët bëf. E të regam kështet. A i shekon gjendje përshamë në mojtë burgi për Hashim Thaqin? Po. I shekon gjendje? Po, po, sigurt. Sigurt. Veq i kisha thonë qëtëmi një gjithë milion i bank, po ta mojt. Në më thonë për gjithë milion i bank ti në gjendje mi për Hashim Thaqin? Po, ja kisha mojt. Një 8 vjetë. 8 vjetë? Po, ja kësha majtë për një gjithë milioni. Për gjithë milioni, ja kësha majtë të vjetë. Po, përsa se kësha majtë ja? Jo, valoj, kërë një. As 8 orë ju. Jo, ja kësha majtë. Ku përmesin 8 vjetë të plovë, se në nga më qenë? O ne du. A me nga me më thoni ki 24 vjetë nga, ki 24 vjetë. Po. Këtë e bugi del 32 vjeqarë. Qka dërë me bu të në moshën 32 vjetë nga? Ata gjithë milion i ki, po da nga mërkyu familje. Vesh një vi, ja, unë e vesh një fmi, ma shumë fmi. Se vesh një fmi? Ja. Se përshamë se bu 3-4. Ja, se. Për dalin problema. Për dalin problema. A qka nëse qëta 3 që gjitit 3 dalin të hajrit? E, ashtu me dal të hajrit. Me dal të hajrit, ja shumë i hajrin edhe në print. E të regam, qëfa me një miki për Albin Kurtin? E, për Albin Kurtin është njeri për një me i meqëm. Seriozisht, është njeri meqëm, është demokrata, më pogutët dhe pak. Qka u gutë? Qka u gutë regon? Pogutët dhe pak, me qëto, dinara, me qëto. Po, a mirë mos më përdo dinara në Kosovë, pëse kjo e keqë është ta? Po, jo, në Kosovë, ata të nveri, ata me dinara. Po, mirë, a i mirë, po dhe, a i mirë, mirë me hek dinarin, po... Ishalla bëhet mirë, së rëzikomi më në ardhë këto gjandarmeria serbet, ja po kë i këshin vëzhgu, ishin kanë të i vëzhgu. Po, a hinë njëherë? Po, a më qëtash pra me pas një video të i vëzhgu. Në qështë? Qa këshë e botin e se mëse bëzat nëjë sërgjëshin Serbia, qa këshë e botin? Unë e valoj vitë partë frontit. Sigurt? Sigurt, betona në zëtë. Vit partë frontit, zëtë betona. I shëkon gjendje, po. Pushë këndore dhe po, armi po, përbëvon? Po, pasha, babën tempo. Halat, pushë këndore. Respekt. Përshëndes. Nëse Hashim Thaqi e shëqit intervjist, që kështë pas qef me thonë se ishë një flak masinë? Po, Hashim Thaqi ta, kështë pas qef me thonë, shtë në benzire dikon, po noj dikon në burë që janë në vëmë të rrugëve. Hajde. Më rëzin më të modhe këmbo. Po, që të ere, edhe kur këmë rohë në bërgë. E pëse rohë në bërgë? Qëta minatyrë që i këmë pas bërgë në grive, që kemi pas mojë në grive vërije, që kemi dollë, kemi jetë, edhe mos më më jëmë jetë me
90 tira pension. 90 tira pension. Po, se nuk na qëtë në bëjë punë qëtë herë, veç 4 Do më 4 vjetë për lukte, ko më aplikua vendimin djemura që më ka dëfruzua veç apet. Çatë kam i bënë një ankis skor, kisa skor. Ti ke vist natë ala pension? Po. Dasi 100 euro. 100 euro, kam. Ti shpëton me këto 100 euro pension. Po të rregoj. Shiqer që kum pas vojzat i kum bartu krejt. Edhe djolin e kum bartu. Tash kimi dhesh vetëm po po dolin, ndonin se pi alkoolin se pi. Do thon për ty më afton që son 100 euro me tu? Po kam në mjet gati aty në katon në Hajvali jam. Kam mjet gati krejt. Kam, a vish vetë të në thaj? Po, nëse më që ka të janë të shkumbe, djali më ka shku në Gjervëli dhe vetë. Nusën? Nusja? Nusja që një 5 vjetë u shku në atë venin e vetë, që e ka posë për gjithë shumë. A, ka ndru jetë? Po, po. Gushtë lima. Të regam, që shë, sa e potë të shtirë umbje në nusës? Më shkë shuatës? Po, të regaj, umbje e nusës, që ka dhe më thonë, ajo është vdekje e personit tjetë. Pa mu, ha ke, gruja ha ke burri. Se qëre, po je me bob, po je me non, po dohash. Po je me vlazni, po dohash. Po je me gjith, po dohash. Me ko po jetë mas nomi? Ka ndru jetë? Po, po. Gushtlime. Falim dhe. Tregam, qështë, sa e potet të shtirë, umbje në nusës? Po shkë shuatës? Po të regaj, umbje e nusës, qëka dhe më thonë, ajo është vdekje e personit tjetë. Pa mu, ha ke gruja, ha ke burri. Se qëre, po je me bob, po je me non, po dohash. Po je me vlazni, po dohash. Po je me gjith, po dohash. Me ko po jetë mas nomi? Me gruja. Me gruja. Mirë në kisha, do në gruja. Dë pun që i po gruja edhe burri ndaj gruës, s'ko asë sën t'i po qik, asë sën t'i po djolë, asë sën t'i po kërkosh. Unë ajo është. Sa të ka marrë molli për të dërgëm të zërre që 5 vjetë ka ndrujit? U për të regoj, molli së më ka marrë edhe kur hallo ondër po se kam. A kështë po si e me po në ondër të regoj? Asë ondër kur se kom po, kom që me po, po së dhe mund së i kom vitë edhe dëma për pora edhe dhe dikur ka thonë kur gru në ondër së në pepësh, se di pëse. S'ki mujtë me po në ondër? Ja, jes. Që 5 vjetë? Që 5 vjetë hisë qëkorë. A ki kojt njerë për të masë që ka pëdek? Ju. As njerë? Ja, ja. Aja, do më honë, dike në të rëshme, me të nasë më jetë u shku, mire këmë për cilë, qysh e ka lip, në më thonë, e ka lip të nëna vetë, nuk e këmë vërëz në familje të rëndë, në kapë e këmë vërëz, e ka lip, ama dhe të nëna vetë, e këmë qullë të nëna vetë këmë vërëz. Po me të këtu, këti këmë bërë të hone, i një orë e kanë po bërë shumë. Respekt, zotit rrit, kalem mirë, për të mirë shvala, kalem mirë.